sukses më herë shumë asnjë. Aha, okay. Si një sukses më herë? Është sukses. Nëse unë një sukses fitusit kupit, një kampionit, një aty ngara ndërkombëtare, e tjerë në kuadrim, e tjerë, po këtë sukses. Është sukses i Ilirisë dhe i Recepit kalimin Superligë? Po sukses. Okay. A prisni... Suksese dhe mund tjeti pare, mund tjeti në mesin e suksese, në vazhde në sukseseve tjere tjere. Mane edhe më pomendoj që sonte në falë, duhet me bisedu pak ma shumë për suksesin e Lirisë, se a është Panadici ma i mirë apo Gjengis Recepi. Ani show nga bujmë këtë, sport show. Për një me Superlikë është rëksin një ekip me histori, me tradit. Unë e pomendoj që edhe... A ka fitu trofej mas luftës? Jo, nduket jo. Ka fitu. Kupa. Ka fitu, ka fitu. Ate, ka ko që opinioni futbolistik e gjykon 4-shën e madhe Liria, Vllaznimi, Besa e Trepsha. Dhe është mirë që në mesin e 4-shës Liria në momentumin matë mirë është këtu në elit. Uroj që edhe skuadra tira të kthejen dhe të kryon stabilitet. Unë Lirin nuk e dua me këtë emër kashtë madhe avanturiste në Superligë. Asë me korespondensë në Superligë, dhe nëse arrinë të kaloj këtë nivel dhe të meton e Europën, që vitin e parë natyrisht që është e fështirë, duhet më komponu skuadra, duhet me investu infrastrukturë, ka kostë të krejt tjetër, ka Superliga ka jetë shumë e tjere tjere, sepse nga koha 4 vite kur ka rol Liria, Superliga ka jetë me apa gjigat. Nga aqë sa e njihni suksesin, ose mos suksesin që shdo që ti dëshiron të aquash të trenerit Recepi, qka pret të sjell të rejaj në Superligë? Unë fillimisht presë që Liria t'i besoj trenerit aktual, është parim, ndonë se jo i shkruar, por parim moral që ajë që t'i inkuadron t'i ipet besimi edhe në elit, jo vetëm këtina, po edhe Fushkosova Burim Berishës, edhe Nikli Granitit e tjere tjere, t'ju besoj fillimisht, t'ju alen në duar dhe t'i besojnë filozofisë t'yne për me konceptu ekipin nëse ardhmes, natyrisht që këta kanë kompetencë dhe kanë vizion që një ekipi Superligës duhet të duket ndryshe, për disa futbolist mund tjetë edhimshme, sepse disa kanë moshën, disa nuk e kanë potencialin e tjere tjere, por ja që klubi është në plan të parë dhe duhet i bëjnë këto ndryshime që të tri skuadra, duhet a themi të rëqë, që të tri skuadra që e në inkuadruar në Superligë, duhet bëjnë ndryshime drastike në njërë që të mëtojnë të mbesin në elit, për ndryshe e kanë shumë vështirë, sepse elita është cilësi shumë e lartë së ligë e po. 5-6 Jo, 6 ose 7 përfërsime, tha Lëmica, duhet të bëj skuadra që kanë ardhën nga liga e parë në Superligë. Po, Emanuel, është fakt që Liria për momentin formacion nuk ka shumë lojtarë që mujnë me përbalu Superligën. Mundëmi me thonë që i ka 3 ose 4. Ade, 5, po... Qëndronë kjo, 6, 7, po? Qëndronë, po, nuk është e mjaftushme. Bra. Duhet edhe më shumë? Oho. A tjetër që po. Unë e mendoj që edhe tash me inkuadrimin Superligë Liris do të... Ati unë e zbuta mos me qua alarm, mos me shtim presion. Nuk është presion, kjo është realitet. Së me jam dridhë kolegë, në realitet. Pa e trefishu shpenzimet... Po, mendoj që edhe të ardhunat do të rritën Superligë edhe... Absolutisht, panzaret. Ashtë një menazimi mirë edhe mujnë me arsujetu atë të ardhunat me arxu vendet mira, se vitet e kalume Liria ka dështun menajim, do më thonë, përforcime. Nuk o që Liria nuk ka pas mjetë e financiare që u konë likëpar. Liria, 3-4 vitet e fundit, nuk ka probleme financiare. Ka pas jo menajimi mirë, përforcime jo adekuate. Fat jo pak. Fat jo pak. Edhe, do më thonë, sot u pa që pak një ekip ma i mirë, më stabil, edhe në kohë Liria, do me thonë, këtë sukses ka arrit, muj me thonë, me sezonën pramerore, kurse sezonën vjeshtore... Ati, do të më zhvesh nga petë ku ekipit madhë në ekip të organizuar. Edhe...